300 dërhem vlefti ki. Për Una? Vallahi ma merr menja. A, pata kur pata, pasha Zotin. Po pse bre Selatin burri? E, mor burri dhe unë. E, ha më tha, 300 dërhem burri, ja? Po, vallahi. A, pasha Zotin, jëm kon kur jëm kon. Se ja, kanë lu senet. Po pse bre Selatin burri? Pse 100 dërhem i kum hup qat dit që e kum lshu në vendlindjen. Te dera oborrit 100 dërhem burrni kum la. Edhe 100 dërham i hupa kur shkova në sheher, tu i nejt një vend me gra e fëmi. Qashtu. Edhe 300 dërhem të fundit që i hoqa që i meta pa tu krejt, kur çifti vetë më vjen musafir te unë, edhe më vjen edhe sot, e sot thom hajde bujrum me hi mrena, se s'ka mod, s'kam ku me të prit. Ja, e pat. Pasha Zotin Selatino, vërznit na kanë dek. Po valla krejt shkurt. Une po mërzitna shumë. Këtë në here ka pas ner, marre edhe karakter të fort. Ka pas. Sot, çikat tona, mesat tona se na babagjysha e kanë lshu krejt. Ajo është sikur shkopin e bardhë që e kanë marrë të nherë qorrat e kanë ecë, ku rafsha mos u vrafsha. Sot, që pesë herë e lëshojnë një mesë tonë, përpara u derdh gjak, me ta lëshu robin si molla. Jo po më pëlqen, jo s'po më pëlqen. Ti e di mirë shumë kena përmunu 100 herë sipërmarrje. Kena hjek si kush s'ka hjek. Valla ke hjek shumë. Ja kena kontribu na për qët farë veni ja kush. 89-ën u hallakatëm si minator. Po, kujtohet mirë. Kur tyben ja ke hu gjithë ke pri. Se po m'doket Selatin shurdhova. Vazhdu. Ja vallahi më kënaqe, se tana që tu shkaj tha qashtu. Po, ka folshe ti mu kujtu mu diçka tjetër. Hajde hajde kuft. Qit kohën e fundit, djemt tonë, po na i nimum sa mujtëm, a him në luft? Po. A ke UÇK aja që e pruni lirinë sot? Po, pasha Zotin. Që po thue, e mur aeroportin? E mur. A po shkrun këtë Adem Jashari, a po shkrun Qenan Gylymsri? Adem Jashari. Po, vallahi, me të natë mira. E tash, luftarët e lirisë që ta t'UÇK-s, shkojnë me librezë që e kanë n'xhep e tregojnë kush janë, e s'kanë drejt me hyjën aty e me hypen me naj lehtësima, me bilet ma të lira, s'i lajnë hiq bile s'i marrin parasysh. E ka me kon turku i meqëm. 500 vjet e ma e ka majt Turkia. Po e ka majt. E mur ape turku. Prap e mur. E mur autobanin, autostradën që po e thoj. E mur. E mur postën të më ne mor. Vallahi, o i më bëldro që e merr. Me kon turku i shtrehu dhe veta, jo neve këtu më na i mor partë më na rrejt. A peshe seriale të ose latin që na e prishën të Va, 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 mos ve. Po çfarë Mehmet Kosova, njët vetë Mehmet Kosova s'ka lëpsu kon atje. Pare bre, me pare. I bën të. Qëto serialet, e qëto turqnijat, e me i hup drejta luftëtarëve tonë, për hall turkut a. Pa ka luftu turku gjithmonë me katolizmin shqiptar. 500 vjet s'ka mujt me majt e pe man prej 2000 e sa vjet e knej. U kon kur u kon e regjimi Titës, ti e din shumë mirë. Vallahi një gisht me vra n'Bellovoj 3 javë kum nejt. Po. Sot e privatniku me dek dikush thot qatë dit në varrim ki me shku ma nuk shkon. Po pi thojnë bre tashti ekonomia e tregut, kjo farë s'pas ka hiq kufi as gardh as zid as hy e lirë qashtu. U shitën fabrikat për poshtë zashtë që theshim këtë në herë. U shitën. U shitën, a u qenë naj fabrikë që u shit? A hini naj punëtor në punë? Jo hiq. Çfarë drejte kanë veteranët e luftës? S'kan hiq. Pse dënohen ushtarët tonë për drejtat vete që kanë luftu për Kosovë? E, qëto? Sa vrasjet na ndodhën mas luftës e letë. Politikat na prishën. Që të farë rrymat që po i thojnë lajme, pingoj se tybe nuk rina, këtu njerëz s'kena ditë. Këtu njerëz ko një pres. Amerika sa milion banori ka? Dy parti ka. Na një shpi 100 parti. E, të preksha për të mirë, si thojnë gratë. Hajde për. A të kujtohet kur thojshin këtu një herë që shkojshëm te miku, me vizitu mikun, me pa mikun. Edhe rrishëm i natë kur u ktheshëm të nesërt vishin kojshia vesin qysh ish miku. Aj medet. I thojshëm po mirë ish bre po si kish punë të mirë. Pse shpia ju kish da parti parti mashqit ju kishin da. Pasha Zoti me. Haa, e që kjo ka ka kon, që kjo që. Gjithmonë ke pas fjalë dukatit edhe gjithë ke me ke pas. Veç një po ta them. Facebookun kush ma ka thye më në din. Ha, pse ai e hi edhe në tonë. Pasha Zotin ata baba ta kanë.